Popullsia e Shqipërisë dhe numri i banesave që do të dalin nga censi 2023 do të ndryshojnë skemën e financimit të bashkive në vend. Instat do të publikojë të dhënat në muajin qershor, ndërsa në fund të vitit do të jetë Ministria e Financave, ajo që do të bëjë rishpërndarjen e fondeve për 61 njësitë të pushtetit lokal. Deri më tani, fondet për bashkitë janë bërë sipas një formule që lidhet me administrimin e tyre në 42 funksione, por me panoramën e re që do t'jap censi do të ndërtohet edhe formula e re transfertës së pakushtëzuar. Në strategjinë për menaxhimin e financave hedhur për konsultim publik, thuhet se gjetjet e censit do të shërbejnë për të parandaluar dhe korrigjuar veçanërisht rregullimet demografike dhe katës së fundit. Bazuar në të dhënat periodike të Instat, numri i banorëve nuk mendohet të jetë më i lartë apo i njëjtë me një dekadë më parë, sikundër edhe struktura demografike. Për të ndërtuar rrugë, shkolla e Ujësillës, menaxhuar mbetjet apo për të mbrojtur nga zjarret e përmbytjet, 61 bashkitë në vend kanë në dispozicion këtë vit 71 miliard lekë. Në raport me një vit më parë, buxheti në dispozicion i njësive të pushtetit vendor u rrit me 7.4 miliard lekë.